Në këtë rast edhe kjo puna e ankesave, pra janë 156 adresime, telefonata e tjera, 71 janë të trajtuara. Tani, interesi i qytetarëve, i konsumatorëve edhe për ankesat e tyre, por ata në vijim është se sa ndihmon, pra si është statusi i këtyre ankesave. Atëre, në 71 raste që neve i kemi vlerësuar të dura për të trajtuar, përfshihen po jap njërë statistikat. Në këto 52 raste ne kemi të zgjidhura. Edhe me të zgjidhura ne nënkuptojmë faktin që këto raste kanë ardhur në një moment, pra është krijuar problemi që ka. Ndërkohë mund ta bëni edhe si diskutim. Po sigurisht, do të thotë se këto statistika tani janë vërtet që janë punuar nga Qendra Aler, por mund të interpretojnë ose edhe mund të nxisin opinione, debat. 52 janë të zgjidhura. Edhe ne me të zgjidhura konsiderojmë që problematika që është faqur një individi është trajtuar, pra neve kemi marrë informacionin e plot nga individi, kemi marrë informacionin edhe nga operatori ekonomik, edhe si fillim ne synojmë që të kemi një zgjidhje alternative ose një zgjidhje... Një ndërmjetësim mes palëve. Po, ndërmjetësim, pra diçka që është më pranë një zgjidhjes, po, konsumatori për një zgjidhje një qasje më moderne, më formale, pra që tjetë sa më i ullët i shpejt zgjidhja dhe sa më i ullët impakti ndoshta negativ apo hatërmbetjet. Rëndësi ka që zgjidhen në favor të konsumatorëve.